Mika është e shenjtë, për vendjeve të shenjta. Çdo vit për çka e ban, ju e dini se një namaz në Mekë, sa e ka shpërblimin? Sa 100.000 namaze jashtë Mekës. Për se ndodh kjo? Nga fakti dhe baza se Mekë është vend i shenjtë. Edhe xhonat kanë shenjtëri dhe peshë.